Sulmet kibernetike në vendin ton vazhdojnë, së fundmi ishte institucioni Instat që ra në rrjetën e hakeruesve, institucioni në fjalë tha se nuk është prekur informacioni më rëndësishëm me së cilve është edhe censusi i realizuar gjatë vitit të kaluar. Sulmi kibernetik, siguria kombëtare. Kur cënohet siguria kombëtare? Të gjitha këto do të diskutojmë në një intervistë me gazetarin Sokol Bregu. Sokol, mirëserde, faleminderit shumë që na dy CNN për zhvilluar këtë intervistë së bashku për luftën kibernetike. Lufta ndoshta që përveç asaj në teren, mund të themi që është më e përhapur, jo vetëm sigurisht jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shtete më të rëndësishme, kujtojmë tu luftën kibernetike me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Dhe Kinës. Po në zgjedhjet e fundit të presidenciale përpara 8 vitesh, ku Trump ishte fituesi, ajo ishte problemi. Sulmi kibernetik që ishte bërë nga Rusia që vunë edhe në dilemën nëse e meritonte apo jo i kishte ndikuar Rusia apo jo për të zgjedhur një president. Kjo është sulmi kibernetik është i pranueshëm është histori globale. Është i pranishëm. Ne jemi tani në fund. Në fund, ëh, mund të doaj që së bashku të bëjmë një le të themi një historik të sulmit kibernetik në vendin tonë. Pra le të themi kur ka qenë i pari, kur është hakeruar për herë të parë Shqipëria, është vera e vitit 2022, apo ajo le të themi ishte më e fuqishmja? Ajo ishte pika nevralgjike, sepse u prekon marrëdhëniet diplomatike midis nesh dhe Iranit, me cilën qeveria vendosi të ndërprej të gjitha marrëdhëniet, ndërkohë që kishim një historik prej 30 vitesh, shiko të bësh armik Iranin është shumë e lehtë, por nuk është në një geopolitike madhe, sepse Irani ka marrëdhënie me çdo shtet tjetër evropian. Dhe ata që pavarësisht sulmeve që kanë marrë, me çfarë kanë parë, vetëm disa vende afrikane dhe ne jemi ata që kemi ndërprerë marrëdhëniet. Megjithatë ne menduam të tillë për një arsye. Sulmi i tyre ishte shumë i rrezikshëm, sepse ishte një sulm frontal dhe unë mendoj që nga koha e atij sulmi ende janë nëpër rrjetet shqiptare. Por duhet kuptojmë që asnjëherë nuk është cënuar, si thua, siguria kombëtare për një arsye. Dy gjëra do ta çojnë në vendin e kaos. Energjia elektrike dhe bankat. Këto të dyja janë. Në botën moderne, këto të dyja po preke, krijojnë kaos sepse po u hakeruan të dyja këto, atëherë cënuar siguria kombëtare është në rrezik. Kjo e çon vendin në një kaos të vërtet, sepse kur i prek paran, kur i prek edhe çdo gjë që lidhet me jetesa, është me energjinë elektrike. Për ta shpjeguar, kudo gjërat më të mbrojtura në shtetet kryesore, ato më të mëdhaja në botë, sistemin më të fortë kanë ato të energjisë elektrike. Sepse humbjet për një sekond të ndërpritet energjia elektrike, humbjet në këto vende janë katastrofale në përsa i përket ekonomisë. Me disa sekonda, humbjet janë të ndaja, jo të jetë me një dit apo me dy dit humbja e... Ne kemi një dhe mirë dhe keqë, sepse ende jemi në pikën manuale. Në pikën manuale, sepse ende energjinë elektrike nuk e kemi të digitalizuar në mënyrë totale. Është futur një sistem i ri, por ende jemi në mënyrë manuale. Pra, këtu nuk mund të na godisnin për të na çuar një vend në kaos. Atëherë kush mbeten? Bankat. Me çfarë kanë parë në ditët e fundit? Disa nga bankat në Shqipëri janë cënuar me bankat e nivelit të dytë. Dhe u shtmar të dhënat. Kjo është e frikshme. Kush do t'i çonte shqiptarët në një grindje të madhe, në një protest? Atë që nuk e bën dot kur politika dhe askush tjetër. Do shta rinë 97 të dytë. Po parat, po i prege parat dhe po ja ush duke nga sistemi ku i kanë hedhur, në atë kohë t'ja u zerosh të ardhurat, në atë kohë fillon lufta. Dhe ky është, do më thënë, ky shqetësimi kryesor. Pjesët e tjera janë pastaj që kryojnë probleme të rënda, si që na kryoj të gjitha të dhënat. Konkretisht, qëfar ndodhi për shumë, me sulmin që ndodhi në vitin 2022, por jo vetëm, gjatë këtyre dy viteve ka patur, ishte në Mosgaboj, në fund të vit të kaluar, ishte faqa e parlamentit, a një është Instat, pra qëfar ka humbur Shqipëria, qëfar kanë humbur këto institucione nga këto hakerime, Sokol? Po, në një moment, ata nuk i nxorën të gjitha, u rezervuan, edhe hakerat, sepse e dhanë sinjalin kur po flasim për policinë.
nxorën disa informacione, të cilat janë sekret. Dhe aty ka emra. Ka emrat atyre që janë informator. Dhe nëse ti e merë vesh informatorin, e vret. Dhe kjo është, kështu mbrohet mënyra. Informatorët janë kryesorët. Nuk mundet që të nxjerrësh dokumenta të tillë të klasifikuar. Shiko, një inspektori thjesht krimesh sot, kush shnon, kur bën një informacion për të cilin e ka dyshim ndaj një personi dhe është e drejta e tij t'i lindi, në informacionin me më pak sekrete e ka 20 vjet që ruhet ky dokument dhe është sekret. Në raste të tjera shkon deri në 50 vjet. Pra, do të thot pse i jepet rëndësi 50 vjet. Që personi që ka dhënë informacione, ti mos i rrezikohet jeta në 50 vitet e ardhshme. Dhe 50 vite mendohet që ai në atë moment do të jetojë i moshuar ose ka ndruar jetë, sepse informatorët nuk janë nën mosh 18 vjeç. Pra, kjo do të krijonte një kaos, sepse u prekën i gjithë database-i sekreteve të policisë. Ishim në dilemën nëse, sepse aty ka tre mënyra të ruajtjes së sekretit. Dhe aty ishte sulmi kryesor. Dhe ishte problematik, nëse ato do të dilinin. Shiko, për para 2022-shit, në 2020-ën, shërbimi informativ shtetëror, i cili kishte nisur me përparësi të bënte një mënyrë digitale, u sulmua miliona herë. Brenda ditës sulmoi pa fund. Dhe në një moment, hakerat ja dolën, ta thyenin serverin, por morën informacionet të cilat janë si pas shërbimit, morën informacionet të cilat ishin për të pa nuk sillnin në dëm të madh për shërbimin informativ. Ato më të rëndësishme ishin të mbrojtura. Ja, ishin të mbrojtura. Paktën kjo ishte deklarata në mënyrë publike e shërbimit, ne asnjëherë nuk e dim. Ndoshta për të mos krijuar kaos, këtë nuk e di. Dhe për kaos dhe për shikoj edhe bankat kur vidhen. Nuk thonë që edhe kur vidhen në mënyrë fizike në përrrug automjetet, nuk është mirë ta tregoj shifrën e vet. Pavarësisht se gazetarët duan të ulumtojnë për të ditur se cila shifra që banka humbi. Në këto momente kush e sjell kaosin? Humbja e parave. Humbja e parave dhe sistemi bankar. Këto të dyja janë piketat kryesore të... Do të ishte një sum të mirë fillet të fort kibernetik në bankat bankave, atyre do të ishte... A kaos i plot. Kaos total. Edhe e kanë provuar, po kjo do të ishte kudo në botë. Jo vetëm në Shqipëri, por shqiptarët e kanë dhënë sinjalin e tyre, që po u preke parat, në atë moment nuk janë se e falin. Nuk duan të adin në historinë e vetë se e sulmoj një haker apo nuk e sulmoj. Duhet i dëmë shpërblesh pastaj. Po ja usole në shifrat në cilën ke. Pra, nxjerrimi i frika ndaj sistemit bankar, të cilët në një moment goditen dhe nga brënda, por ne nuk na hynë pun tamam për sigurinë e këtij vendi. Nuk na hynë pun nëse ai ka marrë një njeri të paqertifikuar brënda në bankën e tij. Kjo është çështje e tij. Dhe le ta zgjidhi. Nëse goditet në këtë lloj forme, a dëmet e ti, po dëme pas dëmi në i moment edhe mund të falimentoj një banke e caktuar. Dhe falimenti bankës do të bënde që të hynim në kaos. Çfarë ndodhi, do me thënë, deri ku shkuan hetimet e prokurorisë dhe sa persona sot që flasin bajnë përgjegjësi për atë se çfarë ndodhi? Dhe ky është historia e Shqipërisë. Sulmin kibernetik, qoftë në sistemin Teams, qoftë në shërbimet online. Ky është problemi i Shqipërisë. Nuk ka certifikata për njerëzit. Pastaj jep diploma, jep të drejta, nuk ka këtu një vlerësim mbi personin në fjalë. Çfarë rezultoi atëherë nga hetimet e prokurorisë për këto sulme? Për të ndihmuar edhe në rastin konkret. Shiko, hetimet u bën nga prokuroria lokale me cilën ne gjithmonë vjemi në dyshim. Dhe dyshimi është gjithmonë i plot. Nëse do flasim për reformën në drejtësi, reforma në drejtësi ka prekur vetëm organet e larta, pra do të thotë SPAK dhe GKK. Këto janë vërtet që ti mund të kesh një respekt ndaj mënyrës se si reforma në drejtësi erdhi në Shqipëri. Prokuroritë lokale pastaj janë dhe gjykatat e rrethëve janë një nuk e teproj ta them dhe një masakër në koncept. Nuk mendoj kur edhe nga i familje mund të jenë 4 veta brenda në athup, ku do të ishte një alarm i madh. Është që do të thotë faji mbeti Homeland Justice dhe këtu tek ne askush nuk mori përgjegjësinë? U doli që nuk ishin bërë disa rregullime, nuk ishin bërë rifreskime, askush nuk e mori përsi për i mungonin certifikatat e njerëzve që merreshin, është me nivele sigurie.
në Shqipëri ka të drejtë në aparatin e strukturës së shtetërore në Shqipëri, njësoj ka si drejtori edhe pastruesi, po të njëjtë certifikat sigurie kanë për të futur në një database. Nuk ndahet fare. Nuk ndahet historia e përveç policisë, që e ka ndarë prej kohësh që në kohën e diktaturës e ku keti të drejta apo shërbimit informativ. Në pjesën tjetër, siç mund të jetë, askush nuk ka se ku futet, se si futet, se çfarë merr, se si ndikon, sepse çdo gjë lidhet pastaj me korrupsionin, për ta lidhur me si dolën historia e pagave dhe tatimeve. Një atje futi disketën, mori ose futi i mori gjitha dhe çfarë? Mund të jetë i papërgjeshëm. Ky njeriu që punonte këtu, kishte një certifikat sigurie? Nga kush? Si u fut? Cila është siguria? Cili kontrolli ndaj këtyre që kanë të dhënat sensitive në... Ja po të them, një noter sot, ne ja kemi dhënë gjithë noterve. Dhe kështu si që japin këta, jep, gjdo vit, do më thënë, janë bërë noterit, gjdo noter ka drejt futet e të drejtat e tua, të gjitha të dhënat. Qfar ka aty i Albania, mund futet, e ka drejtën e vetë dhe ka dhe aksesin. Thjesht me një gjë, hajta gjesht i që... Dhe kjo nuk shumë shtek të hapur, pastaj për marrjen e informacioneve private të gjithë kujt. Ka po të certifikata sigurisë. Ja ka ndodhur disa herë që disa noter janë futur në të dhënat personale të dikujt pa marrë një firmë, qa u është bërë asgjë. Ja kuptoj. Do më thënë, mënyra dhe shpërndarja e këtyre, dhe pastaj dalim, e bëri Homeland Justice apo dikush tjetër, apo e bëri vëndet me zi kanë reguluar. Shiko, në shqiptarët kishte në fillim disa hakera, të cilit u përdorën, jashtë zakonisht, kanë hakerat më të mëdhenj në botë. Dhe në Shqipëri, nga Shqipëria, u vodhën miliona dolarë. Për shembull, bankat amerikane kanë marrë dëme kolosale nga hakerat shqiptarë me miliona dolarë. Por nuk ishin ata fiks njerëzit të cilët i merrnin paratë. Ata thjesht, duke qenë se ishin në fillimet e tyre të hakerimit, kanë një grup ku mblidhen gjithë hakerat e botës, komunikonin dhe ai çonte virusin. Virusin e mori, nuk marrohet, është një rast në Elbasan. 42 milion dollar i kishin goditur bankën. Dhe dy veta njëri prej tyre ishte berber, që ja kishte çuar atë virusin. Dhe ai kishte shpërndar virusin, hakerat amerikan kishin marrë parat dhe ishin zhdukur nga se nuk di ta shpjegoj dhe në mënyrën digitale të gjës, por di hetimin në mënyrën e plot. Pra në ndërlidhje pa e ditur se kush ishte, në anën tjetër, me një shifër cilën ja kishin depozituar, a i nisi virusin nga Shqipëria. Por këto rastet ishin të shumta. Ishin të shumta në Shqipëri të hakerimit të bankave. Dhe nëse mund këtë ardhur në njerë vërtet, FBI-a apo në institucion tjetër, kanë ardhur pikërisht për këto vjedhje që janë bërë nga Shqipëria. Dhe kur u përhap, hakerat shqiptarë pasaj filluan, sepse edhe vetë shqiptarët nga natyre atyre mësojnë më shpejt, edhe pse nuk kanë një arsim përkatës. Sot në Shqipëri mund gjesh sa duash adolescent që din të përdorin mënyrën e hakerimit, por shqyqyri që në një moment rrinë meren vetëm e rjetët sociale të dikujt, i qojnë vetëm viruset deri sa tja vjetin atë pasu ordin, nuk meren me i diçka më lartë. Dua të di diçka, sigurisht nuk je ekspert IT, me gjitha të nga informacionet që ti ke, qëfar është bërë nga këto institucione për ta parandaluar deri diku hakerimi. Pra, ndodhi hakerimi i verës së vitit 2022, ndërhyrjet në sistemin Teams, në shërbimet online, por gjatë kësaj periudhe ka patur hakerime dhe në institucionet të tjera për të arritur deri tek Instat javën e kaluar. Pra, a janë marrë masat e nevojshme, apo kaq kapacitete kemi? Tani, duhet të them... Se të thënë kështu, do themi qëfar kam betur tjetër për të hakeruar dhe deri ku mund shkojnë. Do them që në të shkop... Nuk jam një ekspert IT, biles kam mangësi të theksuara në sistemin digital në mënyrën. Por, hetimet i një mirë. Dosje ditë i lexoj nga ana se si hetohen. Sepse rreziku është një logjikën se si prokurorët e bëjnë këtë si çdo tjetër hetim. Ti kush duhet marrë përgjegjësi? Jo me ndarje përgjegjësie. Askush nga ata që i ka bërë dëm sistemit nuk ka bërë një ditë burg. Dëme, sistemit nuk ka bërë një ditë burg. Të vjedhë është i bankë sot, t'i qosh një virus, edhe në Shqipëri mund t'a bëj kushdo se maksimumi 2 vjetë burgën. Dhe parat nuk i këthen asë njerë, se nuk e, i ke prishu. Dhe këto janë mënyrat se si hetimet në këtë vënd i jepen personave cilet
nuk e kanë qartësinë e duhur për t'i kryer këto hetime. Bëjnë sigur marrin ekspert, por në fund fare nuk i dalin në përfundimin dhe nuk e hetojnë çështjen deri në fund që cili është parandalimi. Kjo është parandalim. Arresto për çdo vepër penale, të cilën ti ke marrë një procedim që të ndalohet për herën tjetër. Do ta lidhja në një mënyrë, jo se ne jemi ende në fillim. Në fund do na krijojnë kaoset të vërteta. Ne jemi ende në fillim. Pra, na sulmojnë balinat e pe një institucioni, faqen kryesore, pa vjedhur ende diçka që vërtet vendin do ta vinte në rrezik. Absolutisht, ky është rreziku. Sot gjitha trajnimet, sidomos në për këtë punë bën. Nuk ka më luftë të çdo gjë është luftë digjitale. Aty ti mund të rrezohesh, shkon në kolaps. Dhe ne jemi një shtet që po kërkojmë të digitalizohemi. Po kërkojmë digitalizohemi me një shpejtësi të madhe, por a i ke ekspertët brenda? Jo, nuk i ke. Sepse për ta ndarë për publikun edhe në një mënyrë që mos i japim një ide që janë në rrezik, po do ta lidhja në një mënyrë shumë më të ëmbël në sa filma kanë parë në Hollywood me hakerat, cilët shkon FBI-a, po të njëjtin skenar kanë. Shkon FBI-a e thot bëu me ne, na ndihmo ti sulmojmë këta se e keqja etj etj. Këto filma Hollywoodi paralajmëron se ajo është media më e madhe në botë. Nuk është thjesht sa për ja mënyra. Kjo paralajmëronte që hakerat e vërtet ata që din të përdorin mirë kompjuterat, nuk janë kur brenda sistemit. Sepse sistemi nuk mund t'i paguaj. Pra më të mirët janë jashtë sistemit shtetëror. Pra janë ata që sulmojnë. Ti në këtë pikë duhet të mbrosh. Me çfarë duhet të mbrosh? Atëre ka ardhur koha që nuk e di, pa u bërë xhelos fare, që ekspertët e IT-ve më të mirët për të ditur të mbrojnë sistemet, të paguen me shifra si që paguen në tregun real, në tregun privat. Se është njësoj si kur, do më thënë, më për para kishim një problem. Dishte policia një trafikant. Policia kishte një Mazda që binte në tokë dhe po ndishte dikënd që esne me 100, me 200 km në orë. U motorizuan mjetet e policisë. Prandaj sot nuk i ikën dot më një polici. Ka edhe një helikopter, pavarësisht se në. Pra, erdhi motorizimi i forcës policore për t'ju bashkuar. Tani, me qëfar do t'a ndalësht ti një haker, i cili ka mënyrën dhe viruset, ti duhet kesh një njëri dhe askush nuk mund, edhe brënda sistemit, askush nuk do të gjelozoj që për të mbrojtur sistemet të vinin ekspertët më të mirë me rroga jashtë historisë së pra shteti. Nëse do të ndali këto, duhet pa tjetër t'i marri dhe t'i në të kundërt, ti hap një vënd pune ku do, me një rogë 700.000 lekë të vjetra. A që tepër që janë, nuk më tyre po pak së gjithë një më tepër, po sa i parasysh janë reaguar shumë ekspert a i thua, po ty normale se ka familjen e vetë. Këto historit me bëje për vëndin, këto le t'i mbajnë të shpia ata që drejtojnë shtetin. Çdo njeri kujdeset për familjen e ti. Në shtet nuk mund të paguash, do më thënë, në një ofertë në privat 3 apo 4 fish, nuk mund t'i thuash jo. Sepse në fund fare t'i dëshkosh për të mbajtur familjen tënde. Nuk ka kështu histori në t'a bësh në mënyrë për shtetin. Apo, po t'i kemi gjithë IT më të mirë miliardera, okej, let vinë t'a bëjmë për shtetin se nuk u bëjmë. Eksperti IT-së letë bëjt gardiani, le themi, i mbrojtje së këture të dhënave. Sepse i ke parë tenderat pa fund si i japin. Miliona euro për zero gjë. E masandaj, thot, po ja, si kam IT-të se janë rogat e vogla. Po ndaja pra mes ati tenderit gjigant që shpërndan, me miliona euro gjoja po bërnë. Ndaja dhe ekspertve më të mirë, te ka i tenderi, parashikoje që do mbash në punë 5 vjetë IT-të më të mira për ta ruajtur këtë sistem me një rog që është jashtë sistemit shtetëror, me që vërtet, KLSH-ja po shteti, KLSH-ja do vindet të thoshte nuk mund paguet, letë themi, 3.000 euro brënda shtetit një ekspert. Fute pra te ka i tenderi miliona. Po si vinë, do më thënë, janë këtu në, e kanë zaptuar dhe e kanë vjedhur, shdoj gjë, nuk e mendojmë. Për këtë e thotë, pëse pjapë, si kemi këta të mirët që të përbalojnë? Logarite brënda ati, gjeje mënyrën, pranda i e votuar. Së mund të kemë një zgjidhje. Të mirët gjithmonë gjenden. Me para, do më thënë, jemi në tregë.
jemi në treg dhe dikush duhet të paguhet. Edhe diçka e fundit, Sokol, mbaj mend në gusht të vitit kaluar ka patur një takim të ministrit të brendshëm balla me të dërguarin amerikan. Aty ishte një shqetësim i madh, një histori që lumur. Çfarë kujton nga ai takim dhe për çfarë shërbeu? Sepse përderisa ministri i brendshëm takohet me të ngarkuarin amerikan, do thotë që situata është serioze. Të pak të kshu kuptohet nga jashtë. Në publikisht nuk u tha asgjë për vazhdimin e asaj hetimi. U tha që nuk ishte ndërhyr, u tha që ishte diçka në akuzat ishin të rënda. Tani nuk mund të përderisa nuk janë të provuara, nuk mund dalim në përfundim që ka ndodhur po kështu. Sepse kishte një akuzë që ishte kopjuar e gjithë sistemi. Do me thënë? Ishte kopjuar? Ishte kopjuar çdo gjë, database i të dhënave. Po duhet dim që më i rëndësishëm është të dhënat që ne kemi në Teams, se sa të dhënat që mund kemi në kartën identitetit. Teams ka çdo gjë për ty. Teams nuk ka vetëm lëvizjet. Teams ka edhe nëse ke qenë në njëherë e hetuar në Shqipëri. Nëse je në përgjim, ose je në dyshim, je në brënda në sistem, sepse lajmërohet çdo kufi dhe ka një informacion për ty aty që ky duhet të ndalet në çdo kufi, apo ky duhet të lejuar me urdhër të një prokurori sepse është në gjurmimin e diçka. Po, të kuptojmë diçka. Përderisa ka patur një hakerim nga Homeland Justice, do të thotë që këta hakera kanë çdo të dhënë të çdo qytetari shqiptar sot. Mendoj se po, nuk e di. Ato që kanë bërë publike ishte vetëm një pjesë, një pjesë e vjetër e sistemit. Pra, ajo ishte një pjesë si të them për çdo njerëz që ka qenë ka një server të veçantë në polici, për çdo njerëz i cili ka qenë një herë i jetuar. Edhe ndodhet aty. Se nëse ke qenë njëri i jetuar nga ky sistem del pas 10 vitesh. Ose nëse një polic pa e ditur ti që bje në dyshimet e policisë, një inspektor, qoftë të rendi, qoftë i qarkullimit, ka shnuar për ty, sepse e kanë detyrë pune, mas tetora orashit të shërbimit, që të vërejnë se çfarë pa në detyrë në këto tetor. Të gjithë po thuaj se nuk shkruajnë gjithë, po ka prej atyre që shkruajnë. Pra, dhe arshivohet, dhe ti e një ndër personat. Pra, që nëse vjen ndrohet inspektori i rendit, nëse do një të dhënë për ty, futet në të dhëna dhe gjenë që ti ke qeni dyshuar njerë për trafik droge, le të themi, ose një krim tjetër, apo për vjedhje, apo për një, ke patur një grindje, ke patur një problem fizik, apo një dëmtim fizik, apo diçka e tillë. Pra, i ke të gjitha të dhëna dhe ty. Dhe ata morën një pjesë të vjetër, sepse unë pashë emrat e me qindra grave të cilat në një moment pa e ditur që ishte një krim, merje fëmijën e pa letrën e pa një firmë nga bashkëshorti, do më thënë thjesht për shëtitje, jo t'ja merje për thjesht për shëtitje, kishin kryer një veprim penal pa e ditur, do më thënë, në historinë e vetë. Janë të, ato të policisë janë të ndjeshme, thash vetëm në pikën e informatorëve. Pjesa që do t'a dëmton dhe Shqiprinë dhe do t'a vinde në një rrezik potencialisht historia e bankës. Kur në cilin pik ndodhej, po themi, le ta lidhim në cilin pik Shtetet Bashkuara të Amerikës në një moment ishin në krizën më të madhe të saj dhe të ekzistencës. Kur ndodhej në vitet 2000, kolapsi bankar, kolapsi ekonomik, që ra një bank vetëm, një bank ra. Një bank ra dhe undodhen dhe sot e kësaj dite, njeriu që është më në vërejtje të gjithë, është një ndër presidentët më të mirë të 30 viteve të fundit si Obama, i cili në një moment vendosi të ndimoj një nga bankat. Me parate, sepse duhet të ndimonte. Që është banka, ne nuk e kuptojmë në sistem. Banka është, ra banka, ra sistemi, u shdukën parat. U shdukën parat, ti e asgjë, fillon nga fillimi. Do t'jesht ti dhe një njëri që ka qënë gjithmonë me minus, jeni të barabartë në një moment. Do t'kthehet pasaj në një kaos të forë sociale, një revolt qytetare. Ata e konflikt, duke filluar që bankat kanë filluar t'i godasi në këtë momente, kjo është ajo që përqoj, si ajo është frika, do më thëmë, dhe nga brënda dhe nga jashtë, duhet këtë sisteme që duhet të mbrohen pa fund, sepse vërtet që ka banka në Amerikë që goditen me miliona dolarë, po thuaj se
her pasere nga hackersat, po ata e kanë atë buxhetin e tyre për t'i mbuluar humbjet. Ne këtu një herë na vodhën në Rinas me makina një shifër prej që s'u mor vesh kur, ishte 6 apo 8 dhe nuk kishin as rezervat e vet bankave me ja dhënë me ja zvendcuar. Domethënë parat janë kryesoria dhe ato janë cënimi më i drejt për drejt, sepse ne kur themi ndonjëherë siguria kombëtare e lidhim detyrimisht me kufit. Kufit nuk kam më, nuk quhen siguri kombëtare. Sepse jemi në botën sidomos tani që duam të futemi edhe në bashkimin pra nuk ka koncept kufi Europa, kufit janë të hapur. Kemi pjesë NATO, kufit, nëse do ndodhet diçka e tillë. Ne jemi në edhe në sistemin tim, si jemi edhe në okay. Vizat i kemi të liberalizuara, nuk kemi probleme kufish në. Ky është problemi jonë. Sokol Bregu, falenderoj shumë për intervistën, për gjitha informacionet që ndave me ne.